bazuar në sasinë e rreshjeve me të cilat ne jemi përballur këtë herë dhe bazuar në shifra krahasimore të sasive të rreshjeve në momente shumë kritike të shkuarës, kur rreshje më të pakta kanë sjellë situata katastrofike, ne këtu do t'ju sjellim ju dhe përmes jush publikut pasqyrën e një situate e cila lidhet me një punë të përditshme dhe të përvitshme për këtë ditë, e cila lidhet me investimet e mëdha që janë bërë në sektorin e kullimit, e cila lidhet me reformën që ende vazhdon, por që tani më e ka dhënë rezultatin e parë të gjithë strukturës dhe të vetë varësisë së emergjencave civile, dhe cila lidhet me në tërsi ngritje në një nivel tjetër të shtetit,